Artica atë bukur në kar, me fuqine kësaj zemre do të këndoj. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, në rubrikën Kombi Ynë do të flasim për figurën e Isa Buletinit dhe rënien e tij si akt themelues i ndërgjegjës kombëtare, sipas një shkrimi të profesor doktor Skënder Hasani. Rënia e Isa Buletinit jetë në Podgoricë nuk përbën thjesht një episod tragjik të skaluarës shqiptare, por një moment themelor në arkitekturën morale dhe politike të kombit shqiptar. Ajo shënon pikën ku historia shqiptare ndalet për të reflektuar mbi vetveten dhe njëkohësisht pikën ku ajo detyrohet të zgjedhë nëpërmjet nënshtrimit dhe dinjitetit ndërmjet mbijetesës përkohshme dhe qëndresës me kosto të lartë. Në këtë kuptim, vdekja e Isa Buletinit nuk ishte fundi i një jete, por fillimi i një paradigme historike që vazhdon të prodhojë kuptim dhe sot. Figura e Isa Buletinit nuk mund të reduktohet në kornizat tradicionale të heroit folklorik apo të luftëtarit lokal. Ai është produkt e njëkohësisht sfide e epokës së tij, i formuar me një realitet të copëzuar politikisht, në një hapësirë ku perandorit po shëmbeshin dhe shtetet e reja lindnin mbi rrënoja. Buletini u shndrua në një akt të vetdijet thellë historike kombëtare shqiptare. Ai nuk luftoi thjesht për territor, por për kuptimin e ekzistencës politike të shqiptarëve, si subjekti barabartë me rendim ballkanik dhe evropian. Veprimtaria e tij përfaqëson një koncept të qartë të shtetësisë të ndërtuar mbi 3 shtylla themelore: dinjitetin, rezistencën dhe refuzimin e nënshtrimit. Në këtë kuptim, Isa Buletini nuk është vetëm luftëtar, por ideolog i qëndresës kombëtare. Ai e kuptoi herët se pa një poshtë moral, pa një etikë të sakrificës, çdo projekt politik mbetet i përkohshëm dhe i cënueshëm. Rënia e tij në Podgoricë nuk ishte akt i rastësishëm, as produkt e një konflikti të izoluar. Ajo ishte një akt i kalkuluar politik, një mesazh brutal i real politikës ballkanike ndaj çdo përpjekje për vetvendosje shqiptare. Eliminimi fizik i Isa Buletinit së bashku me djemtë e nipërit e tij ishte një përpjekje për të ndërprerë vazhdimsinë e një ideje, për të thyer boshtin moral të rezistencës dhe për të dëshmuar se fuqia e dhunës nuk mund të mposhtë të drejtën historike. Po pikërisht këtu qëndron paradoksi i madh i historisë. Ajo që synonte të ishte shuarje, u shndrua në themelim. Vdekja e Isa Buletinit nuk e dobësoi kauzën shqiptare, përkundërzi e shndroi atë në një referencë morale të përhershme. Në këtë kuptim, kemi të bëjmë me atë që historiografia e quan sakrificë themeluese, akti përmes së cilit një kombë ndërton narrativën e tij morale dhe justifikon të drejtën për ekzistencë. Familja Buletini e goditur në mënyrë kolektive shndrohet në një simbol të fatit historik shqiptar. Tu nuk kemi ndarje mes jetës private dhe historisë publike. Individi shkrihet me kombin, ndërsa sakrifica personale merr dimensionin e një akti politik universal. Ky është momenti ku rezistenca kalon nga akti spontan në etikë qëndrueshme politike. Domethënia e kësaj figure thellohet dhe më tej përmes mënyrës se si ajo reflektohet në burimet e palës kundërshtare. Dëshmia e Milovan Gjilasit në Land Without Justice nuk është thjesht përshkrim narrativ, por një pranim i heshtur i madhështisë morale të kundërshtarit. Përshkrimi i Isa Buletinit i rrethuar, i plagosur, por i pathyer me qëndrim e ngre figurën e tij në një nivel epik ku vdekja nuk është kapitullim, por një akt sovran i vullnetit njerëzor për të mos u nështruar. Në këtë kontekst, Isa Buletini shndrohet në simbol të asaj që mund quhet rezistencë ontologjike e kombit shqiptar. Ai mishëron bindjen se liria nuk është produkt i marrëveshjeve të favorshme, por rezultati i qëndresës pa ndërprerë ndaj padrejtësisë. Ai dëshmon se shteti nuk ndërtohet mbi kompromis moral, por mbi sakrifica dhe vizion. Sot, më shumë se një shekull pas rënies së tij, figura e Isa Buletinit mbetet një pikë referimi e pashmangshme për çdo debat serioz mbi shtetësinë, sovranitetin dhe përgjegjshmërinë historike. Ai është një pasqyrë në të cilën shoqëria shqiptare duhet ta shohë veten, për të matur sa larg është nga ideali i saj, e sa e gatshme është të mbrojë vlerat mbi të cilat pretendon se është ndërtuar. Përkujtimi i Isa Buletinit në këtë kuptim nuk është akt ceremonial, as nostalgji në romantike, a është një akt ndërgjegjësimi publik,
një thirrje për reflektim kritik mbi raportin tonë me lirinë, me shtetin dhe me përgjegjësinë historike, sepse historia na mëson se kombet nuk humbasin kur mposhten ushtarakisht, por kur harrojnë arsyen për cilën kanë luftuar. Isa buletini në këtë sens nuk është vetëm heroj kaluarës, ai është një masë morale për të tashmen dhe prove vazhdueshme për ndërgjegjen kombëtare shqiptare. Ai mbetet dëshmi se dinjiteti nuk negociohet, se liria nuk dhurohet dhe se historia nuk ndërtohet nga ata që përshtaten, por nga ata që qëndrojnë. Të dashur teleshikues të televizionit të Shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dham fund rubrikës Kombi Ynë. Miru takofshim në emisionet tjera. Partikat vlemat bukur në kar, me fuqin e kësaj zemre do të këndoj.